dhe ti e sheh publike paradën e nënçmimit, paradën e turpit, paradën e gërdis. Ne duam të hymë në Evropë. Ndoshta në këtë mënyrë hinë në Evropë, ama në këtë mënyrë nuk hinë në xhenet. Ama në këtë mënyrë nuk hinë në xhenet. Të gjitha këto gjëra që i shojmë në mesin tonë, edhe shumë prej tyre të papërmendura, janë të futura në mesin tonë nga të huajt, nga jo muslimant, nga vendet e tyre, sa që në këto ditë, i shohim edhe atë bërlogun matë malë, ato mbeturinat matë mdhaja që mblidhen dhe të bohen në vendet e Evropës, vinë që t'i shkarkojnë në vendet tona. Dhe ti e sheh publike paradën e nënçmimit, paradën e turpit, paradën e gërdis në mesin e njerëzve, e cila nuk është e jona, dhe ata e dinë që ne nuk e duam, dhe ata e dinë që ne nuk e pranojm, dhe ata e dinë që ne nuk e tolerojm, mirë po mundohen me dhun, me imponim, të ne shkarkojnë atë bërlog në mesin ton, që edhe nëse nuk e përkrahim dhe nuk e pranojm, s'pa ku t'i vije era. E inshallah asnjëherë nuk do t'i vije era këti populli i cili është me shekuj musliman, i cili është me shekuj në rrugën Allah, në rrugën e Kur'anit, në rrugën e xhamis, dhe jo në atë rrugë të gërdis. Muslimani, besimtari i mirë, e ka vetëm një model. O gjo mirë, ama ne duam të hymë në Evropë. Ndoshta në këtë mënyrë hymë në Evropë, ama në këtë mënyrë nuk hymë në xhennet. Në xhennet nuk hymë në këtë mënyrë. Në xhennet nuk hymë në këtë rrugë. Një rrugë është për në xhennetin Allahut Azza wa Jall, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjithë ummeti im do të hynë në xhennet përveç atyre që zduan. Than women, jeba, ja Rasul Allah, a ka dikush i cili nuk do, ja Rasul Allah, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men e ta ani, dëkhal el gjenne, kush ec në rrugën time, do të hynë në gjennet, wa men asani, fëkad eba, kush më kundërshton mua, aj nuk ka dasht me hynë në gjennet. Rruga e gjennetit është rruga e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, rruga e Kur'anit, rruga e sunetit, e që nuk në takon neve, për vetë se si musliman të kemi model, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberët Allahut, njerëzit e devotshëm, të ecim në atë rrugë me shpresë që të arrijmë kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall.